më bet gë. Ure, hajte po të themë rësevati data 23, s'kemi marra së rogat 4 muaj rëri. E, unë për të punë i qinë. Ti po, ti... Lekët thash unë e lekët e. Po, 100.000 lekë që në funit patrimush, prisha s'ka më, për nuk vihun aty. Po prandaj thime, hajte shkojmë rëse se kemi kërdira për të larë rë. Që ke dirë? E ti që ka marrë me kredi unë? Që ke marrë? Të tera. Si të të këmë? Të tera re tërgonë mesaj, ajo, qaj ka ajo e bankës atje, thot, mani për timin dërdi kastin. Po, ti që të këtu ti? I them janë ashi, sa të shes brekët. Po, që me këti, që qa, qa? Po, si kam edhe Gjo Armando. U të qaft, u i ku ty të qaft. Po, që mund... Ajde, po, themë re se... Nuk vjurët... Po, shë, thash... Po, kam friku në vjema i mesh vesh matë, mesh vesh matë. Si shmeresh vesh meren vesh shudore, se kam anën ti me të erë, të dhem të protezojmë atje. Hesve mua, se atë regoj u që... U do flastive të mri. Hajde, hajde mua. Ti ri, se flas vesh. O, pranër! O, pranër! E me, kusht të rejt atje? Dhimo kish nja dy lafe. Foli. Pa, më që me bëni si kori lira këtu, o, e. Më shpejt se kam pun, e. Pa, s'ka pun. Po, ke pun ikti, dhe. Ku ti ke? Kemi arë për të punë, si tiki, si tiki. Po protezojmë pa te, shenë në lajme, që ketë? Si, si, në lajme, në ikse të dërë ty. Naska, naska. Ti, hajde. Përse erdhe? Arrova. Gjej një gje, përse ke ardhur se s'jam shërbëtori të në të vi vara vingo, sa ndë e këndi, o gjej një gje, gjej një arsye, përse erdhe? E bërë e vesh. Qarë? E shullur nafta. Me tërmeto, po këte a më thuaj. Po une kam me benzina koma, qarë më thua ti ma bërë? Fol moti, fol ti, fol ti ma, fol. Lere mo, lere, lere, qarë, ti fillon të ejte baron të djelë mo, qarë, hej. Ama... Në shi, unë edhe dhimë... Po që me njëni si refugjate, më vutu, më futu në zyre, futu, ajde, të flisni si njëzit. Ajde, ajde, e. Po e mo, qarë, hullu. S'kam, s'kam... Qarë? S'kam ka, s'kam... Qarë? E po... Ka ku shka, ore? Shka, karike, karike. Po, karike, thash dhe unë se qare. Po, karike, dhe gjëvla. Dhe gjëvla, unë edhe dhimë. Po, më shumë dhimë. Unë edhe dhimë të dy tokë, ne doni, me të pëthënë, dhimë me dhimë, se unë erdha kote, la të shëqëronja. Do jetë protezoje, protezon ashi, he, qa do? Qëtëllot, qëtëllot, qëtëllot. Qikon si ofendan që... Mua, më vëndonë, mua! Qëtëllot, qëtëllot, loja, a i bën loja, qëtëllot, qëtëllot. E, do, në qarë, a më ti, a i flimë njërë ti me besheri, më teke tek mbete, të, falë më njërë, në avdiqe, më qarë. Po e, më si u shvesha të dyve, u futa në i kanali me x1, 2, 3, 4, të ashtë, do lavozni, më qarë. Jo të ke qenë vlaj se sa erdhëm nga emisioni gimnastika në kushtet e shtëpis, jemi të lef. O vla, ta them unë e shiko... Po, do vlasun, do vlasun. Vetëm ti qëtëso, do vlasun. Ore, se do ju fuz në kronik e zizë, ka është po ju them? Ka është po ju them, do ju fuz në kronik e zizë, ojtë. I dashu ka, i dashu të këtë. Po, ndromo të njërë dëshirën, ndromo dëshirën t'je për në burë, po që ke këto i të rëqë. I dashu kapo, i dashu kapo, i dashu kapo. Kej që shkoj dashur kapo. Po, jo, mo, i dashu... Po, shdo? Unë du ro, du... Po, më ndaj o mendje, dashi se më plase, mo qarë. Dua rogën, dua rogën, unë dua rogën. O, ma për rogën ke njërë që më mësit i varavin në këto. Rogën do? Për rogën. Sa do, mo? 1.000 leka? Jo, si... 10.000? Jo, 100.000 leka? 1 melon? Po! Po mi rëthuaj, unë dha qarë deshe ty, uo... Jo... Ku i ke këtu 1 melon? Të falenderoj pa mas. Kjo është shpërblim më i mi që ka ma gjatë ditë jetës time. Premtoj që unë do jem një nga gazetarët më të mirë të radio televizionit të Kasarit.
A futa, RTV Kapo, ishe këtë kashari. Rët televizion Kapo. Ashu, po për një melon këma, për një melon, po për kaq që ti nuk da shkrepi me preshirio. Për kaq që, e më naske për një melon lika kjo, e më fërë kjo. Vime i ku këtë tjetëri. Mos ma... Na. Uberar ka këtë. Qarë dhua më, qarë? Ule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 l
e më son krye, vish na gjeti. Qar do ma? Filoj ta kërkoj këtë teatri ta shi. Ama sa bëjmë këtë bëjmë tërë tërë. Fol mirë, fol mirë. Të emesh na gjeti ika ose na plasë të e këtë rogën. Qar këtë për rogë e? Një melon të dash? Po. Ta mori këtë. E mora unë, E mora ti një melon të ashi, do më sidhësh një melon e gjysë muaj tjetër, me përqindje. E mo! Si me përpër... Po, iko këtë ashi, iko se me plasën të ashi. Nem 100.000 lek mu. Jo. Mi nem 200. Qëta të duhe? Nem 300. Jo. Do mja 500 apo? Jo. Më pëse tina sot e këtu unë e mora rokën ti me tina. Nem duhe të ashi.